Dhe zhurma vjen për faktin se Partia Demokratike i ka nervat e zbuluara rreth e rrotullës saj, brenda saj. Pra thua është më shumë problemi brendshëm i PD-s sa në raport me politikën e vendit. Ka 5-10 raste që ka ndodhur. Po të ishte përcaktuese, në qoftë se do zgjidhej Gramoz Ruçi me ato 2 vota, do ishte një skandal. Sepse do mendonim se janë shit, janë bledë. Kjo është një gjë që ata le ta gjejnë, po unë mendoj se u bë më shumë zhurmë dhe në një farë mënyrë ju dha më shumë rëndësi këtyre 2 votave se sa zgjedhjes Gramoz Ruçi, që është një ngjarje politike më rëndësi të madhe, jo vetëm se është zgjedhur numri 3 i shtetit, po është zgjedhur një numri 2 i shtetit, protokollar, po i mbijetuari i fundit i një qeverie të Partisë Punës, nuk themi regjimit sepse ai ka qenë në qeverinë 91-shit. Por i mbijetuar i fundit i qeverisë puniste, mas 27 vjetësh, kthehet në një post lart shtetëror.